Pas tensionit mes SBA-s dhe Iranit bindohet me masa shtesë kampi i mujahedinëve në Shqipëri. Opozitarët iranian thonë se afrohen agent të fshehtë, pretendojnë se janë gazetarë. Deklarata e presidentit amerikan qetëson tregjet botërore, bie çmimi i naftës. SBA zbulon si u rrëzua avioni me 176 pasagjerë në Irak. Shqipëria merr kryesimin e OSBE-s, në vëmendje edhe Rusia e Ukraina për ramën të palëkundur në luftën ndaj terrorizmit. Radio Televizioni Ora sjell historinë e 71 vjeçares, pas tërmetit jeton e vetme në një kontener me mbesën 1 vjeçare e mbetur pa nënë dhe baba. Kurti dhe Mustafa nuk arrin marrëveshjen edhe pas përfundimit të afatit të vendosur nga presidenti, bisedimet do të vazhdojnë të premten. Të nderuar teleshikues, për mbrëmje ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Për shkallëzimi i konfliktit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Iranin ka shkaktuar shtimin e vigjilencës dhe të autoriteteve shqiptare, aty ku strehohen rreth 3000 përfaqësues të opozitës iraniane, pikërisht në kampin Ashraf 3 në Mans. Forca të shtuara policie janë stacionuar përreth kampit, ndërsa nuk lejojnë askënd të afrohet brenda një perimetri të caktuar sigurie. Televizioni Ora ishte sot në këtë kamp, ku dhe bisedoi me përfaqësuesit e mekut. E ndjekim. Tensionet e fundit mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë bërë shkak për shtimin e masave të sigurisë në kampin Ashraf 3, ku janë strehuar mira mujahedin të vendosur në Shqipëri. Këshilltari ligjor i Mekut, Bezat Safari, gjatë një interviste për Radio Televizionin Ora, mbështet aksionin e SBA-ve, duke nënvizuar se generali i vrar Kasem Sulejmani ishte një ndër personat përgjegjës për sulmet ndaj tyre në Irak. Në fakt, ajo që kemi dëgjuar është se siguria është shtuar përreth këtij vendi. Ajo që ka rëndësi është se regjimi iranian përbën kërcënim për të gjithë vendet europiane dhe qytetarët europian, përfshirë sigurisht edhe mujahedinët që ndodhen në Shqipëri. Dhe e vetmja mënyrë për ta parandaluar atë kërcënim terrorist është tu bësh ballë atyre, sepse nëse tërhiqesh, ta marrin zemër dhe rrisin terrorizmin. Dhe ishte një shenjë shumë e mirë që shqiptarët e dobuan ambasadorin iranian nga vendi. Safari përforcoi edhe një herë deklaratat e amerikanëve. I pyetur sa i përket deklaratës së Ayatollah Khomeini për Shqipërinë, ai thotë se Irani është një regjim djallëzor. Këto janë të zakonshme për Khamenein dhe regjimin e Iranit, që çdo kush dhe çdo vend që mbështet të drejtat e njerëzit, demokracinë dhe lirinë, do të etiketohen nga regjimi në Iran dhe Khamenei, që është një regjim shtypës. Pra, ajo çka ata janë vetë, do t'ja ngjisin tjetrit. Dhe në fakt, do të thoja se ata janë një regjim djallëzor në Iran, që është edhe kumbari i terrorizmit ndërkombëtar. Bezat Safari shprehu gjithashtu shqetësimin se antarët e televizjes MEK kanë frikë nga persona të dyshuar si agent që i afrohen kampit dhe provokojnë duke u hequr si gazetar. Generali amerikan Michael Barbero thotë se Shqipëria është një vend që rrezikohet për shkak të konfliktit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit. Ai foli për sulme kibernetike ndaj vendit tonë, ndërsa deklaroi se Shqipëria duhet të tregohet mjaft vigjilente edhe në përzgjedhjen e kompanisë që do të realizojë rrjetin 5G, ku kërkoi që të mos përfshihen kompanitë kineze. Generali amerikan Michael Barbero thotë se Shqipëria, ashtu sikurse edhe vende të tjera aleate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kërcënohen nga Irani. Në një mëngjes pune me ish deputet dhe me një grup deputetësh, ku bisedoi për samitin e NATO-s dhe situatën Shqipëria duhet tregohet mjaft vigjilente në përpjekjet kundër terrorizmit dhe kundër sulmeve kibernetike.
Generali i NATO-s tha se Amerika nuk po kërkon të pushtojë Iranin, ndërsa tha se vrasja e Qasem Soleimanit është më domethënëse se ajo e Bin Laden apo Al-Baghdadit. Nuk është e vërtet që SBA kërkon të pushtojë Iranin. Vrasja e generalit Soleimani ishte një parandalim. Irani ka organizuar disa sulme të sofistikuara dhe nuk kishte përgjigje nga ne. Aktiviteti u organizua nga kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu në bashkëpunim me Qendrën për Sigurinë në Evropën Juglindore. Mediu tha se Shqipëria po kryen detyrat që i lindin si vend antar i NATO-s, ndërsa sipas tij, angazhimi për të mbështetur rezistencën iraniane është pjesë e vlerësimit që Shqipëria ka për vuajtjet e njerëzve. Zyrtarët amerikanë të zbulimit besojnë se Irani goditi gabimisht avionin e pasagjerëve të kompanisë Ukrainian Airlines, në bordin e të cilit ndodheshin 176 persona. Lajmi fillimisht u raportua nga rrjeti CBS, që citoi zyrtarët në fjalë. Irani goditi gabimisht aeroplanin ukrainas të mërkurën pranë Teheranit, i cili kishte në bord 176 persona. Zyrtarët amerikanë thonë se ata besojnë se avioni Boeing model 737-800 i kompanisë ajrore Ukrainian Airlines International u godit nga një raket, raporton rrjeti CBS, duke cituar zyrtar të lartë të administratës. Ukraina më herët tha se po shqyrtonte mundësinë e një sulmi raketash si shkak për rrëzimin e aeroplanit, por vetë Irani e përjashtoi këtë. Nga ana tjetër, autoritetet iraniane refuzuan të japin kompanisë Boeing kutinë e zezë të avionit të rrëzuar. Në terren, përveç hetuesve iranian, kanë bërritur edhe një ekip hetuesish nga Ukraina. Rrëzimi i avionit ndodhi vetëm disa orë pasi Irani mori përsipër sulmin me raketa ndaj 2 bazave ajrore që strahonin forcat amerikane në Irak. Rrjeti CBS, duke cituar zyrtar të zbulimit amerikan, tha se një satelit zbuloi sinjalin e lëshimit të 2 raketave, të ndjekura nga një tjetër goditje dhe një shpërthim. Deklarata e presidentit amerikan Donald Trump për situatën në Iran ka dhënë efektet pozitive në tregjet ndërkombëtare, bursat ju kthyen stabilitetit, ndërsa çmimi i naftës arriti ditën e njëjtë pikën më të ulët pas sulmeve të ushtrisë në Irak. Komentet e presidentit amerikan Donald Trump se Washingtoni dhe Teherani nevojitet të tërhiqen nga konflikti dhe të shojnë drejt ardhmes më të begat për rajonin, ka ndikuar brenda pakoreve në stabilizimin e çmimeve të hidrokarbureve në bursa. Pas luhatjeve të forta të javës së kaluar nga vrasja e generalit Qasem Soleimani dhe sulmet e smartës në 2 bazat amerikane, çmimi i naftës bruto preku të njëjtën vlerën $65.7 për fuqi, duke shtuar zbritjen me mbi 4% të ditës së mëparshme. Vlera e naftës në bursën e New Yorkut po ashtu ra më poshtë se $59.8 për fuqi. Sipas Vahid El-Hel, kryestrategu i një firme në Emiratet e Bashkuara, tensionet mes Iranit dhe SBA-s do të përfshinin në konflikte dhe shtetet e tjera të rajonit që janë prodhuese masive të naftës. Nga pikpamja e tregut, vërem një rritje me 20% të prodhimit të naftës dhe 30% e sasisë që kalon në ngushticën iraniane të Hormuzit. Kjo nuk është pak dhe nuk bëhet fjalë vetëm për konfliktin SBA-Iran. Ky aktivitet përfshin shumë palë të tjera. Washingtoni në nëntor bëhet gati për zgjedhjet presidenciale, zhvillim që sipas ekspertit do kontribuoj më tej në qëndrueshmërinë e tregjeve. Po të më pyesni dje, isha shumë në merak nga veprimet e Iranit, por tani mendoj se jemi kthyer sërish në pikën para vrasjes së Sulejmanit. Ky është një vit zgjedhor për SBA-n dhe agresiviteti i tyre ka për të ulur në ditën në vijim. Ajo që ndodhi sipas meje ka për të zgjidhur brenda vitit 2021. Ndaj ky vit, po nuk ndodhi diçka tjetër madhore, ka për të qenë shumë i mirë për tregjet. Optimizmi për raportet SBA-Iran u reflektua të njëjtën dhe në bursat europiane e aziatike, ndërsa çmimet e metaleve të çmuara dhe gazit natyror pësuan ulje për herë të parë prej javës së kaluar. Për gjatë 2020-s, Shqipëria do drejtoj punën e OSBE-s, kryeministri Rama gjatë fjalës së tij e quajti një moment historik për vendin tonë. Gjatë qëndrimit në Vjenë, Rama foli edhe për tensionin SBA-Irak, ai pranoi se me marrjen e 3.000 mujahedinëve, Shqipëria ka marrë përsipër një risk, por çdo sulm mbi Shqipërinë është një sulm mbi NATO-n. OSBE në drejtimin e Shqipërisë të jetë transparente dhe gjithëpërfshirëse. Në takimin e parë në Vjenë për 2020 në lidershipin e kryeministrit, njëkohësisht ministrit për Evropën dhe punët e jashtme Edi Rama, nënvizoi rëndësinë e kësaj përgjegjësie për vendin tonë, por e pranon që jo vetëm brenda Shqipërisë, por dhe nga shtetet anëtare ka patur skepticizëm për marrjen e kësaj detyre nga ana e vendit tonë. Kur u themelua OSBE-ja, Shqipëria ishte e vetme
Vërtet një Kore e Veriut e Evropës nuk më pëlqente shumë ose beja, ndërkohë që partia ime ishte në qeveri, më dukej shumë e ashpër, ndërkohë që kur isha në krye të opozitës, më dukej shumë e butë. Zgjidhja e konfliktit në Ukrainë në lufta kundër krimit të organizuar dhe ndërtimi i stabilitetit nëpërmjet dialogut janë prioritetet emergjente të punës së kësaj organizate ndërkombëtare. Kriza në Ukrainë përreth saj mbetet sfida më e madhe e sigurisë në Evropë, çuarja përpara e mirëqeverisjes është po kështu një sfidë tjetër. Lufta kundër trafikimit të qenieve njerëzore është një prej fushave ku OSBE-ja po bëhet lojtar global. Edi Rama nuk harroi të merrte shembull kabinetin e tij për promovimin e grave në vendimmarrje, e cila është një nga sfidat e tij në ndërtimin e OSBE-s. Mbështetur në përvojën time, ju siguroj të gjithëve ju, sidomos burrave në këtë sallë, që sa më shumë gra të angazhohen në punë reale, aq më shumë punë reale do të bëhet. Në konferencën me gazetarët, Edi Rama preferoi të flasë shqip, si një mënyrë për të festuar përmarrjen e presidencës së OSBE-s, ndërkohë që komentoi dhe deklaratën e Al Khamenei referuar Shqipërisë. Në këtë drejtim politika shqiptare ka një qëndrim, ne jemi antarë të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO. Kryeministri Edi Rama gjatë kryesimit të OSBE-s vizitën e parë do ta zhvilloi në Ukrainë dhe më pas në Rusi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përpara samitit të Zagrebit në maj mes BE-s dhe Ballkanit Perëndimor do të mësohet fati i Shqipërisë për negociatat. Nga presidenca kroate e BE-s mësohet se Franca do të pranojë metodologjinë e re të zgjerimit, për të cilën edhe po punon komisioni. Ndërkohë kreu i Këshillit të Bashkimit Evropian kërkoi dërgimin e një sinjali të qartë dhe të bashkuar evropian ndaj Shqipërisë. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel kërkoi dërgimin e një sinjali të qartë të bashkuar për procesin e zgjerimit ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Pas takimit të tij me kryeministrin e Slovakisë Peter Pellegrini, kreu i Këshillit Evropian Michel tha se zgjerimi është një prej temave më të rëndësishme në agjendën e presidencës kroate. Ne duhet të diskutojmë midis udhëheqësve mundësinë për të modernizuar procesin e zgjerimit nga njëra anë dhe mundësitë që të japim me unanimitet një sinjal të qartë për vendet e ndryshme si Shqipëria apo si Maqedonia e Veriut. Ne do të përpiqemi në javët e ardhshme të vazhdojmë diskutimet në mënyrë që të jemi në gjendje të shprehim një pozicion të përbashkët evropian. Ndërkohë kryeministri kroat Andrej Plenković thotë se Franca mund të ndryshojë qëndrimin mbi zgjerimin e Bashkimit Evropian përpara samitit të Zagrebit në maj. Plenković tha se komisioneri i ri i zgjerimit, Oliver Varhej, po punon mbi një dokument të ri për ndryshimin e metodologjisë së bisedimeve të pranimit, të cilën sipas burimeve diplomatike Franca do ta pranojë. Sipas kryeministrit kroat Plenković, synimi kryesor i samitit të Zagrebit është shtimi i kontakteve midis anëtarëve të Bashkimit Evropian dhe vendeve kandidate. Përpara samitit të Zagrebit në maj, ku do të diskutohet zgjerimi i BE-s, komisioni pritet publikojë në shkurt një mini raport për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ky raport vjen përpara prezantimit të metodologjisë së re të zgjerimit, që sipas burimeve diplomatike në Bruksel do të miratohet në mars. Gjetja e shtrave të ushtarëve grek të rënë në Shqipëri gjatë luftës greko-italiane 8 dekada më parë mbetet një temë për t'u adresuar prej palës shqiptare. Presidenti grek Pavlopoulos thotë se çështja mund të ndërlikojë edhe fqinjësinë e mirë apo antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Greqia sërish i ka kujtuar Shqipërisë se afrimi i saj në familjen evropiane dhe raportet e mira fqinjësore kushtëzon nga çështjet të cilat Tirana zyrtare ende nuk po i adreson. Për presidentin Prokopis Pavlopoulos, një nga to vijon të mbetet gjetja e varreve të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke në jugun e Shqipërisë gjatë viteve 1920-1921. Këtë deklarat, kryeshtetari grek ua përsëriti të familjarëve dhe drejtuesit të unionit të afërmeve të personave të rënë në frontin shqiptar. Shpresoj shumë që fqinjëtarë shqiptarë më në fund do e lënë pas retorikën e papranueshme që e vazhdojnë prej dekadash. Dhe do doja të kujtoja se qëndrimet e Greqisë për raportet tona dypalëshe, por edhe për perspektivën europiane të Shqipërisë, varen shumë nga ndryshimi i këtij pozicioni. Sipas drejtuesit të Unionit George Sourlas, betejat në Epirin Verior kundër forcave fashiste gati 80 vite më parë do i kushtonin jetën 8.000 ushtarëve grek. Peshtrat e shumë prej tyre nuk janë gjetur për të varrosur me nder nga të afërmit. Ne falenderojmë presidentin Pavlopoulos për ndërhyrje dhe përpjekjet e tij përballë palës shqiptare. Operacionet për gjetjen e eshtrave nisën 2 vite më parë dhe shpresojmë që shkëlqësia e tij do vijojë ta mbështetë këtë kauzë kombëtare njerëzore. Prej vitesh Shqipëria po zbaton marrëveshjen për varrezat e ushtarëve grek në vend, një nga të cilat është vendosur të ndërtohet në Këlqyr.
Shqipëria ka humbur 6.3 pikë gjatë 2019-s në treguesit e investimeve, sipas Agjencisë Ndërkombëtare FTIK. Presidenti Meta thotë se një nga faktorët që kanë ndikuar në përkeqësimin e klimës për investimet është edhe situata e rëndë politike në vend. Ndaj kreu i shtetit theksoi nevojën për ulje në dialog mes palëve, duke e dhënë theksin në plotësimin e 9 kushteve të Bundestagut. Ndërsa kreu demokrat Basha shprehet se Shqipërisë i duhen politika të mirë studiuara që të ndalin krizën në vend. Mes historive të pafundme të familjeve që pas 26 nëntorit jetojnë në çadra dhe kontener, nga më të dhimbshmet është ajo e nën Behijes. 71 vjeçaria duhet i mbijetojë të ftohtit dhe problemeve ekonomike, jo vetëm për veten e saj, por edhe për mbesën, vetëm 4 vjeçare, së cilës babai ka ndëruar jetë, ndërsa nëna i është larguar pa u kthyer pas. Në mes të kontinjerëve në Manës, ku janë vendosur familjet të cilëve ju dëmtua banesa nga tërmeti 26 nëntorit, gjende në Behijen dhe mbesën e saj, në kushte të jetë ekstreme, e moshuara tashmë 71 vjeçare, kujdeset për të miturën, e cila nuk ka pranë asnjë nga prindërit. Kjo dje më ka marrë 9.500 lekë. Që kur ishte 4 muajsh, kjo vogëlushe fle pranë xhirit të gjyshes së saj. Gjyshja tregon se djali i saj u martua me dashuri, por nuk funksionoi. Mosmarrveshjet e shumta mes çiftit bën që martesa të mos zgjaste. Siç tregon në Behia, pas konflikteve, nusja u largua dhe nuk u kthye më. Moshën 4 muaj e 2 ditë, nëna vet është largu. Nuk interesohet për vajzën, nuk i... Ja, nuk ka ardhur më. Mas asaj dite që kalon edhe mrapa. 8 muaj pas divorcit, djali i nën Behijes ndëron jetë, duke ja shtuar më shumë dhimbjen. 71 vjeçares i duhet që të jetë baba dhe nën për vogëlushen, edhe pse mundësitë ekonomike, por dhe fizike janë të pakta. U dashurun, që i dashuri, ku dion se si të them edhe unë marrament se edhe u shurën shpejt këtë punë, 8 muaj mas divorcit. Ai vdiq nga zemra kjo, ngeli krejt. Se thoshe paktën nuk e ka nënën, do rritet me erën e babës vetë. Ndryshe. S'ka njërin ka tjetër. Po kështu... Me një pension minimal, në Behia rrëfen se sa të vështirë ka të kujdeset për mbesën, shpeshherë duke lënë edhe ilaçet pa blerë. E vështirë është se fëmia ka shpenzimet e veta. Ilaçet ndonjëherë edhe ngelen pa blerë, megjithëse që ngelen, se nuk jam rrinj. Nuk jam rrinj. S'kam ç'a bëj. Atë ble ilaçet e mia, apeli im është për ndihmë, se kjo është e vogël. Unë s'kam me i plotësu që gjitha, sa do na ja. Po diçka ti plotësohet. Jam e detyruar me më tërheq zhark, më pas kësaj, se nuk ka kush. Jam unë vetëm. Sikur të gjitha këto problemet mos mjaftonin, sot, në Behia së bashku me vogëlushen, jetojnë në një kontinjer me shpresën se dikur banesa do të rikonstruktohet. Apeli i saj vetëm është që shteti t'i ndihmojë, mbase jo për të, por për vogëlushen, e cila është krejt e pafajshme.